Ministresha Strategjike Ulta Gjaxhka prej 5 vitesh po lënë heshtje skandalin e pasaportave diplomatike që vazhdojnë mbaj në përdorim 6 antarët e familjes mafioze non grata të Tom Doshit, ish deputet, dhe aktualisht kryetari i Partisë Socialdemokrate, që e blejon nga Skënder Gjinushi. Nuk ka dyshim që pasaporta diplomatike Tom Doshit dhe familjes së tij po i lihen me urdhër të kryeministrit Edi Rama, por nëse do të ketë përballje me partnerët, ky do dalë do thotë nuk e kam ditur. Përgjegjësia është e ministres Olta Gjaxhka. Sipas ligjit dhe vendimit të qeverisë numër 355, datë 2/97, ndryshuar më 20 qershor 2021, përgjegjësinë administrative dhe penale mban vetëm Olta Gjaxhka, sepse kjo nuk po ja hiq pasaporta diplomatike familjes së Tom Doshit, por as familjes non grata Asali, Liri, Argita e Shkëlzen Berisha. Nëse Olta Gjaxhka do kishte zbatuar ligjin, vendimin e qeverisë dhe rekomandim marrëveshje numër 49 fraksion 10/2019 të partnerëve SBA-BE, mafiozit Tom Doshi, duhet i ishte hequr pasaporta para 4 vitesh, ndërsa familjarëve të tij nuk duhet i jepeshin, por Tom Doshit nuk i është hequr. Ndërsa sipas një informacioni, gruas Giovanna Doshi dhe 4 fëmijëve të tij Briana, James, Marcos e Luis Doshi, të gjithë non grata e shtetas australian, në muajin mars 2023 u janë rinovuar pasaporta diplomatike me afat të ri 5-vjeçar. Edhe nëse Tom Doshin e lejon VKM numër 355, nga që është kryetar partije parlamentare, Olta Gjaxhka duhet ja kishte hequr pasaportën qysh në muajin tetor 2019, kur ka firmosur rekomandim marrëveshjen me homologët e SBA-BE, një vit e gjysmë më pas shpalljes non grata, ndërsa 5 familjarëve të tij nuk duhet u jepte pasaporta diplomatike për 3 arsye ligjore. Janë mbi 18 vjeç, prej më se 2 vitesh nuk e kanë babain deputet dhe janë persona non grata, por ministresha strategjike Olta Gjaxhka nuk po ja hiq pasaporta diplomatike as tani, pasi Agjencia Supreme e Inteligjencës së Antikrimit Australis e de facto Anglia e kanë futur në rreth të kuq si familje, skeduar me prova si koka e një grupi të strukturuar për trafik emigrantësh me letra false, trafik droge, pastrim parash e të tjerë. Edhe Agjencia Supreme e Inteligjencës së Antikrimit Australis ka konstatuar e deklaruar se Tom Doshi është në aleancë me partinë e kryeministrit Edi Rama, është mik i tij me lidhje të forta e përfitime financiare ekonomike nga pushteti, këtë e din prej viteve shqiptarët. Fakt që mjafton të kuptohet se përse Tom Doshi dhe 5 familjarëve të tij non grata nuk u hiqën pasaporta diplomatike, duke i futur në një status me presidentin, kryetarin e kuvendit dhe kryeministrin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.